ditë duke prerë rrugën tek vijat e bardha, ndalova se po vinte një polic me motorrin e vet, edhe unë prisja, ai m'u ndal te këmbët. Në moment thash, ç'ne, edhe i bana me dorë, kalo. Ai hoqi atë kasën, edhe zysh Zana. Ai ishte burrnu, ishte nxanësi imi këtu te At Zef Pllumi, ishte shefi i policisë rrugore, zbriti prej aty, u përqafum, domethënë, një kënaqësi e paparë. Thjesht i kupton respektin, asgjë tjetër. Pra ai që të ndalon. Ke lënë në memorie në rrugë, në rrugë nuk diskutohet, ajo është shumë mirënjohës janë fëmijët. Edhe unë këtu dua të tërheq pak edhe vëmendjen e të gjithëve, edhe prindve, dhe mësuesve dhe gjithë shoqërisë. Mos harrojmë asnjëherë se fëmijët janë vërtet shumë mirënjohës. Por sa jemi ne të zotët, prindërit, flas, mësuesit, gjyshërit, të gjithë bashkë, fëmijët i drejtojmë në rrugën e duhur, të dinë ç'është respekti, të dinë ç'është mirënjohja.